Vetëm një pjesë e asaj pasurie që vetë deputetët deklarojnë. Është vetëm një pjesë, sepse jashtë mbeten... Pra 150 milion që i keni për logaritur ju është një pjesë? Është një pjesë. Sepse edhe mbetet ajo, jashtë? E deklaruara zyrtarisht është më madhe, por është më e vështirë ta kuantifikosh sa më e madhe, sepse mbeten jashtë ato apartamentet të deputetëve që janë prej shumë vitesh në sallën e parlamentit, që i kanë deklaruar pasuritë e paluajtshme në fillim, nuk i prekin më, pasi kështu funksionon deklarata e pasurisë. Deputeti deklaron vetëm çfarë ndryshon në vitin pasardhës nga viti paraardhës, pra nuk e bën një deklaratë të plotë, dhe për deputetët që kanë prej shumë vitesh në parlament, praktikisht humbasin në të dhënat. LDKPI mund t'i ketë me siguri, por imagjinojmë që ka deputet për 20 vjetësh në sallën e parlamentit, do duhej të ktheshin. Të shkojë shumë brapa. Ne jemi referuar dhe për ekonomi kohe Open Data Albania, që ka një data bazë që gjithkush mund ta konsultoj, por që fillon që nga viti 2012. E kteja, kështu që është një 6-vjeçar që ajo për llogarit dhe pasuron të dhënat. Edhe një pyetje të fundit në lidhje me punën. Patë vështirësi për të përgjigjur deputetët e parlamentit në lidhje me këtë temë, me këtë çështje? Nuk i kemi rezistencë nga ata? Nuk i kemi kërkuar të gjithve, pak njerëz kemi përzgjedhur që të flisnin, i vetmi deputet që ka pranuar të intervistohet. Ka qenë Agron Shehaj. Ka qenë Agron Shehaj, i cili unë mbaja mend që në fushat elektorale faktikisht, kur në një miting të Partisë Demokratike tha, unë vi këtu të flas për varfërin, por i them para të gjithve që unë nuk jam i varfër, dhe më kujtua kjo shprehje e tij kur e kontaktova për intervistë dhe pranoi me njëri, u tregua shumë i disponueshëm, tha, unë nuk kompleksohem nga pasuria ime sepse nuk e kam të palishme. Domethënë, në fund të ditës, çfarë do merrim me ata që kanë pasurinë dhe si zoti Shehaj apo me ata që se nuk e deklarojnë dot dhe nuk e justifikojnë dot? Nuk i detyrojmë dot ata të tjerët. Kjo është çështja, nuk jemi ne të paktën, janë organet të tjera. Nuk i detyrojmë dot që ta tregojnë se ku i kanë gjetur paratë. Janë organet të tjera. Absolutisht, të cilët mund ta bëjnë këtë punë.